Se tha ka marr një vendim, bën çfarë doni, ka marr një vendim. Jo, zemër, çfarë po thua? Kem duhet të ketë një moment kështu pak po i kalon. Roza është gocë fort. Është fort. Jo, absolutisht s'e s'do kishte kuptim, talenta shumë. Nuk mendoj që Roza është person që i lën gjërat në gjysmë. Çon deri në fund. Këtë përshtypje kam. Nuk e di ti. Edhe unë kështu se ti e kam, po tu orike këtu është nuk përshtypje jashtë spinullit, në çfarë shoh. Në çfarë po kuptojmë nga kjo histori? Është gjithçka ndryshe. Qëndron? Vjen këtu pa. Tani është ndryshe. Tu edhe veten e njeh këtu. Po, e njeh ndryshe, po, e njeh ndryshe. Një gjë tjetër. Dhe kur e shef aty, unë thash për atë dialogun me Rozën që dolin prime. Ta kisha këthy kohën mave se kisha bërë kur në jetë atë gjë. Ishtë një skandale. Ishtë katastrofë, më qashtë dhe përqau zunje, zumave është. Asë su kuptu, hika nejë, po që hika nejë, po më bëmë vetë kotë. Kotë, më kotë. Që jashtë nuk duhe kishë qitë pasë kur. Po të shpun ka më më bërë. Këtu, ke ko me e bërë dhe atë budalik. Po të ke qatë bësh, ma? Më që do meresh? Ja, unë shpar isha ullura, ty thash, ej, do bëjmë nejë debat në gjësë, umërzita unë. Umërzita. Ishe shumë shëmtu dhe ba. A mëse zdole dhe e që kërësa? Ajo me Rozën që e shëmtu si kishte asë thejnë. Kishte kuptim, nuk kishte kuptim fare. Po, përse me Eglën mund të kishe një kuptim? Me Eglën po, me Eglën po. Me Rozën se me të vërtet me Eglën unë së... E se bo në Kastile fare, më si duke... Po ishe i lodhë, ishe i sakatun, desha me heqë sa... Me më ndru sa më shpi. Urgent, po. Pa. Është Lisi. Lisi është shumë i lezetshëm. Jemi shumë, a? Shumë veta. Shikosh ti lavanderin të ikën të rrugë. Të di, a u lanë ato? Po jenë të ufa. Të ikën të rrugë. Në kaq veta, me katër lavatrice do ishte më ndryshe. Ty janë. Andi, me katër copë, më më. Edhe atë disi më të që më shemë për këto krevatët, afër krevatët, që më bërë nga i dolla për shdo krevatë. Se sa më dana shumë bashkë. Pa, jo është bukur që s'ka njerës, si për shumë që ku t'i veni, si debatet, jo përpëse e more tip se s'm leven mu, a e kuptëm se e kanë bërë. Për shumë e vogël, ma, aty s'zen robat. Po që ideja me ne gjithë me i dhomë, sa është e keqe? Se ka gjithë ndamën. Vjetë, dy dhomat ndara. Edhe kur kam bërë, kanë qenë të ndamë. Dy ndamë, po. Po që së shekeqit? Se tani gjithë bashkë. O, Elisa, po ti vesh apeliqe unë dhe ti vesh apeliqe? Hajde. A? Hajde. Po me që të dalë në këtu, me ato të lukurës që kam fëtot? Unë kam vetëm të lukurës dhe këtë, s'ka marrë gjithë tjetër. Hajde, zimi qik. Hajde qikë tu. Ajo e merë seriosisht, a e kupton ti? Hajde qikë tu, moj. Shë si po sikur zdo. Sikur zdo, e si po prisë të të vite këtu. Hajde, moj. Moj, Rike. Hajde. Jo, nuk vje. Po, hajde se kene i fjallë, më ta. O, hajde se kemi një fjallë. Kemi mua betë serios, jo, vërtet. Ba. Se da jo mund t'i flasë, jo, nësës. Po. Edhe mund të ketë dikim. Po pra ne pa du më thonë.